mbrëm, opozita e rrugës, si që pati, ishte më e pakët se asnjëherë në bulevard. Pavarësisht se ata sa më shumë paksohen, aq më shumë shtrihen në për bulevard si çamçakis, por është e qartë që gjithmonë më pak njerëz i ndjekin dhe akoma më pak do t'i ndjekin në atë rrugë pa rrugë, sepse mund të ketë dhe ka shumë më tepër njerëz se ç'dalin në bulevard që janë kundër qeverisë. Ka shumë më tepër njerëz se ç'dalin në bulevard që duan që kjo qeveri të ikë një orë më parë. Ka shumë më tepër njerëz se ç'dalin në bulevard që duan që të ndryshoj shumica parlamentare dhe të ndryshoj qeveria. Por ama, shumica atyre njerëzve që kanë të gjitha drejtat e tyre të mendojnë krejt ndryshe dhe duan diçka krejt ndryshe, nuk janë budallej. Dhe nuk mund t'i tërheq kush pas hunde për t'i çuar në një rrugë që nuk dëmton qeverin, se qeverin nuk e rrezon dot asgjë përveç votës popullit, por dëmton Shqipërinë dhe dëmton secilin, dëmton ekonominë e secilit, dëmton komunitetin e secilit. Dhe dje papritur për shumë kënd, po krejtësisht sipas parashikimeve tona dhe të mia, u shfaq shpëtimtar i atyre që kishin mbetur atje në rrugë, as më shumë as më pak, po presidenti i Republikës. Duke parlamentuar një akt që politikisht është vetvrasje. Ligjërisht është nul, nuk ekziston dhe moralisht është turp si s'ka më turp. Dhe mos u çuditni nëse ju them se nga fronti i shpëtimtarit të opozitës, s'keni parë gjë akoma, nuk është çmenduria e fundit, do ketë edhe të tjera. Por ama, një gjë është e sigurt. Do apo s'do Saliu. Do apo s'do Iliri. Do apo s'do Lulzimi. Do apo s'do Filxhani, zgjedhje do mbahet në 30 qershor. Kushtetuta e Republikës nuk është filxhan që rrotullohet. Zgjedhjet nuk janë llumi i kafes turke që e kthe përmys bashkë me filxhanin. Institucionet nuk janë bishti i filxhanit që e kap sa herë do të thithë shkafet. Dhe fatin e tyre politikanët e shkruajnë vetë. Dje Ilir Meta ka shkruar fatin e tij si një president që e ka humbur të drejtën të qëndrojë në zyrë. Dhe ajo që po ndodh, po është në zhvillim e sipër, do e shikoni deri në fund. Është që të gjithë ata që udhëheqin lëvizjen Rama ik, do ikin një nga një vet. Dhe jo sepse kështu them unë, as sepse kështu duam ne, shumica. Po sepse kjo që shikoni është dhe do tjetë për dit e më shumë pasqyra e qartë e një të vërtete që shqiptarve që janë
populli më politikan në botë dhe që për politikë nuk ja hedh dot askush. Do t'ju bëhet shumë e qartë. Kjo jo luftë, miqtë e mi, nuk është për bashkim. Gjithë kjo orvatje dëshpëruar për ta çuar Shqipërinë mbrapa në sherr, në konflikt, në rëmuj, në shkatrime, nuk bëhet për disa bashki. Kjo bëhet sepse kërkohet një pazar i madh për të varrosur reformën drejtësi. Kërkohet rëmuj dhe kaos për të goditur kë, jo mua personalisht, as thjesht kundështari politik, po për të goditur të vetmen forcë që qysh në sekondën parë, dhe deri sot, dhe deri sa të kemi frym, do tjetë mbështetja e palëkundur e reformës në drejtësi dhe e zbatimit saj. E zbatimit saj për të kaluar nga ligjet tek gjyqet, nga shpresat dhe patjetër edhe nevoja e madhe e shqiptarve për të parë më në fund drejtësinë, të bëj drejtësi, tek drejtësia që nuk pyet më sa i gjatë je apo sa i shkurtër je.